Përshëndetje të gjithëve nga Slupçani, nga Varrezët Dëshmorëve. Ja pra aty janë Varrezët. Ja atyre që ranë për liri. Të cilët zëtë harronë kur nga ki popull. Dhe më poshtë i anë shëshati Slupçani. Këtu pranë kemi një plakë për këtë more të dëshmoreve Said Sidiu, Abdi Mustafa dhe Abdulmejid Shahini. Prapa këtu është mali pishave, ku kanë qenë dhe pozicionit të QK-s gjatë luftës e Dimjenishit. Kurse këtu në këtë gropën kanë qenë i vendosër Gulinovi, pra Bitralezi kundrajror. Që në lartë në horizont duket qyteti Kumanovës. Kuse në këtë drejtim është fshati Alizare, nga cili ka qenë dëshmori i kombit Ismet Jashari. Ja, këtu janë pozicionet e UÇK-s që kanë qenë të vendosura në gjatë vitit 2001 në luftimet për mbrojtjen e Slupçanit. Ende janë ashtu siç kanë qenë atëherë, pra janë ruajtur mirë. Kurse këtu ka qenë ose bunkeri, ose pozicioni i mitraljozit kundrajror. Po shifët qartë edhe bunkeri që ka keni vendosër këtu gjatë luftimeve. Po të një gjendje jo të mirë, sigurisht se dhe duhet dhe njëherë të përmisohen që mështë i humbin gjurmët, sepse këto janë dëshmi e të kaluarës, heroike të poplit tonë dhe njerit historia të mos përsëritet, pra të përkujtohet dhe të dihet se çfarë ka qenë dhe çfarë mund bëhet.
Pra para të ndëmi, ju po shëndesim nga pozicionit e ish luftëtarët të ÇK-së, gjatë dimë njëshit, mbi varrezët dëshmorë në Slupçan. Kalofshi mirë.